Este e ka që dhunë shumë nuk e kena ditë për para se di më ka tha moda ka keni dënuar për para. Ti është jo shteti, më çfarë më bën tash? Kanë. Çfarë do të kërkoni? Çfarë do të kërkoni për autorin? Drejtësi, drejtësi. Hec të thurë se drejtësinë e kishin gjithë në pasazh të tehet. Ne apo si se ai ti ka dëmë? Kam pasur konflikte, dini kam pasur konflikte. Nuk e di, nuk e di. Unë se më kohë zonë kam bash motor, bash nivel. Nuk e di. Çokuar nga ngjarja si e morët vesh. Në telefon motrin ime kam nikat. Po se të kalim kush atje do të thënë ashtu. Ne morët vesh ngjarja. Unë ne kam morë vesh në me telefon. Situata është. Se do na më hyjmë se s'kena ka. Ata të na fotografojnë.